atëherë kemi direjën, e direja. Po, jep Erion. Po jap shpejt e shpejt në italisht, mister tanta voglia di fare, tante possibilità, però c'è mancata la fortuna. Non si sente. Vieni vicino. Abbiamo avuto tanta voglia di fare in questa partita. La nazionale albanese, tante possibilità di segnare, tanto coraggio in fronte a questa Italia di questo livello, però ci è mancata ancora la fortuna, però il livello lei ha avuto quella conferma della crescita, quella che lei ha chiesto e quella che lei ha voluto avere da questa partita? No, c'è solo un aspetto. Il primo tempo abbiamo avuto difficoltà perché ci ha creato parecchi problemi i bastoni su quella parte sinistra. Poi nel secondo tempo abbiamo alzato il baricentro da lì dietro, siamo andati ad attaccarli alti e allora abbiamo creato anche delle buone opportunità. E sotto questo punto di vista mi dà l'impressione che abbiamo fatto bene e la squadra meritava almeno un gol per quelle occasioni che abbiamo fatto, soprattutto sul 2-1, quella traversa se va dentro, abbiamo sul 2-2 e si può riaprire la partita e forse anche poi avremmo meritato almeno un gol. Cioè perdere 3-1 è pesantino per quello che abbiamo fatto, un 3-2 poteva starci. Non dice 3-3 tu hai, si se parla di Covetti dice su un buco. Sì, devo tradurre. Vetëm pjesën e parë patëm pak vështirësi, sidomos në krahun e bastonit që na hapi shumë punë. Pastaj në pjesën e dytë e ngritëm pak loje në mesfushën e Italisë. Krijuam disa mundësi të mira për gol, por besoj se kemi bërë një paraqitje të mirë, ndoshta meritonin të paktën të kishim shënuar edhe një gol, sidomos kur i goditëm traversën, mund të shkuar rezultati 2-2 dhe mund të ndryshuar gjërat. Ndoshta merituam diçka më shumë dhe kjo humbje 3-1 për mund të them që nuk ishte pak e rëndë. Përshëndetje, Andi Lila. Normalisht keni mbi 3 vite që jeni trajneri i ekipit kombëtar. Sot un pash Lila e lo conosco. Sot un pash në fushën e lojës një 16 vjeçar të aktivizuar nga trajneri Mancini pafundi. Keni 3 vite si trajneri i ekipit kombëtar, akoma nuk e keni gjetur dhe ju një 16 vjeçar ose 17 vjeçar apo nuk keni dashur të rrezikoni? Non ho capito, non sento bene. In 3 anni come allenatore della nazionale non ha mai trovato un sedicenne come ha fatto Mancini, per esempio, che ne ha trovato uno e l'ha portato in nazionale. Va bene. Non ci sei riuscito a trovare uno come Pafundi, per esempio? Beh, Pafundi del 2006 è un giocatore, ne parlano tutti, dicono che sia un nuovo Maradona. Peccato che l'ho visto per poco perché ha giocato un paio di minuti, ho visto solo che ha fatto un colpo. Però mi dicono che è un giocatore straordinario. Però noi stiamo lavorando con i giovani. Per esempio oggi Bayram è esordito, lo stesso Aslani. E ho fatto giocare qualche giovane. E io cerco, sto guardando anche l'under 21, anche l'under 17. Pian piano stiamo lavorando sotto questo punto di vista e sicuramente arriverà qualcuno. Poi sai, quando tu affronti incontri internazionali di questo spessore, i giovani così non sono ancora formati. E di conseguenza bisogna anche attendere. Per esempio ho messo Bayrami, che è un 2002, che ha già 20 anni, che gioca in Serie B in Portogallo. Questo secondo me è un giocatore di grandi qualità e di grandi personalità. Questo sarà un altro giocatore che verrà fuori nonostante la giovane età. Florian Myrtaj, një pyetje për... Qëse flasin për Pafundin, flasin shumë, thonë që është Maradona i ri dhe më vjen keq që e pash vetëm pak minuta sepse nuk pati shumë dispozicion, vetëm një goditje, por më thonë që është një lojtar jashtëzakonshëm dhe që ka një të ardhme të madhe. Ndërkohë ne po punojmë me të rit, në fakt sot kemi futur Adrian Bayramin në fushë, një lojtar shumë i ri që premton shumë, por edhe lojtar të tjerë, ndërkohë që unë kërkoj vazhdimisht për lojtar të ri, sidomos te U21 apo te U17, po punojmë gradualisht në këtë pikpamje dhe mendoj se do të vinë edhe rezultatet, por kur luan me ekipe të tilla, duan fakt lojtar me një peshë çik më të madhe dhe duhet të presim pak. Për shembull, po marrim Adrian Bayramin, i cili është 20 vjeç, luan në kategorinë e dytë portugeze. Është një sipas me një lojtar që
ka cilësi të madhe, personalitet dhe që premton shumë. Un'altra domanda da Florian Myrtaj, ex giocatore della nazionale albanese, ha giocato pure in Italia, lo conosce? Magari Florian Myrtaj. Sì, conosco. Allora, kisha një pyetje për Brojo, themi te Sulmuzat, vetëm te Sulmuzat. Si e pa Brojon sot dhe ç'a mendon? Mendon te se Brojo në një ndeshje kundër Italisë flitet edhe në mercato për Italinë për një sezon për të ardhur në Itali. Si mendon? Ç'a mendon për këtë djalosh? Ç'a duhet të bëj të Broja? Duhet të rritë Chelsea apo duhet të lëvizi? Ç'a këshilla i po jep? Si parla di Broja, si dice che in Italia ci sono delle squadre che sono interessate a Broja, lei l'ha fatto giocare, lui ha giocato, però gli ha dato qualche consiglio, lui deve stare al Chelsea oppure deve guardare verso la Serie A? Beh, a me non, sì, io non posso dare, diciamo, consigli, perché lui c'ha già un entourage che gli daranno dei consigli a casa, magari, non so, il papà, la mamma, lui stesso, però io penso per caratteristiche in Italia sarebbe un po' più dura per lui, mentre in Inghilterra con l'abitudine che ha si sente molto più sicuro, io penso che possa maturare stando in Inghilterra, o al Chelsea oppure un'altra squadra, sicuramente, però lì al Chelsea fa qualche partita, ha giocato adesso una partita intera, le altre partite ha fatto i 10-15 minuti, lui avrebbe bisogno un po' più di costanza, diciamo così, nelle gare, perché l'anno scorso ha fatto, mi sembra, un 25 partite, l'anno scorso ha fatto un buon campionato nel Southampton, l'anno prima lo stesso, e deve cominciare a trovare costanza di rendimento, cioè non solo mezz'ora, non solo un'ora, deve trovare i 90 minuti, secondo me li farebbe molto bene. Che mi dici tjetër? Lila, fal, Rion, jam Albani, edhe një të fundit mund ta bësh pastaj, po edhe kjo do të thënë jemi në dilemë, a duhet qëndroj në opinionin publik, duhet qëndroj apo nuk duhet qëndroj Reja, pra duhet të vazhdoj apo jo? Reja vet e ka dëshirën për të vazhduar dhe për të qëndruar akoma? Në këshill, sepse ai ka një ekip, një turazhin e vet që e jep këshilla, ndihmon, e mbështesin, qoftë edhe familja, por unë mendoj për karakteristikat që ai ka në Itali do të ishte pak e vështirë për të me karakteristikat që ka, ndërsa me karakterin që ka në Angli do të ishte pak më ndryshe dhe mendoj se mund të jetë më i motivuar dhe mund të piqet më shumë duke luajtur në Angli tek Chelsea apo te një skuadër tjetër. Te Chelsea ka bërë disa ndeshje, nuk është se ka qenë i rregullt, por sigurisht ka luajtur disa minuta, ka nevojë për më shumë aktivizim, për qëndrueshmëri në ndeshje. Sezon e kaluar ai bëri diçka te 25 ndeshje me Southamptonin dhe po të vazhdonte kështu do të ishte shumë më mirë. Okay. L'ultima domanda, mister, da quello che lei ha dichiarato, da quello che si capisce, la voglia ce l'ha di continuare con la nazionale albanese, ma apo ishte para fundit, ma no, la pensa veramente che ma no, continuerà? Ma dico una volta per sempre, io da quando faccio allenatore non ho mai firmato un contratto prima della fine del campionato, ho fatto sempre contratti annuali e pertanto non c'è nessun problema, perché con Duca parliamo quasi ogni giorno, non ci sono dei problemi. Poi è chiaro che lui è il presidente, lui ha in mano il pallino, di conseguenza deve decidere lui. Se sono funzionale al progetto dell'Albania sono qua, è lui che deve decidere, non sono io sotto questo punto di vista. Kështu që do ishte e kënaqur? Do ta gjejmë edhe për këtimin, okay. Për të tjerë. Kemi folur shpesh për këtë çështje. Që kur kam filluar të punoj si trajner, nuk është se kam firmosur kontratën e re para përfundimit të kampionatit. Kështu që nuk ka asnjë problem nga ana ime, ne flasim çdo ditë me presidentin Duka, por është ai presidenti dhe ai do të jetë ai që do të vendosi në fund. Nëse jam i vlefshëm për projektin e Shqipërisë, patjetër që ai do më thotë dhe do të diskutojmë. Kam edhe unë një pyetje të fundit, lutem. L'ultima da Andy Lila. Normalisht shqiptarët kanë ardhur. Ne kemi altre due trasmissioni da fare. L'ultima. Normalisht shqiptarët kanë ardhur në Itali që nga vitet 90 dhe mbas e deri sot që flasim, mbas 6 muajsh shqiptarët fillojnë në Itali të flasin italisht. Edi Rea ka 3 vite në Shqipëri. Sa shqip ka mësuar?
ma è difficile, io ho provato, ma è molto difficile. No, cioè, io provo, perché dovrei anche, so qualche cosa dell'inno, ma poco, invece dovrei, perché siccome poi tra l'altro in Albania parlano italiano, cioè parlano italiano quasi tutti, perché dove vado i ristoranti così, e di conseguenza continuo con l'italiano, mentre dovrei sforzarmi. Poi bisogna vedere, se rimarrò ancora, dovrò cominciare a parlare un po' di albanese. Sotto questo punto di vista hai ragione. Ok, tani e lir. Sai perché gjuhës shqipe, duhet të them që është shumë e vështirë, kam provuar në të vërtet për të mësuar. Di pak fjalë, por është shumë pak. Por edhe fakti që këtu në Shqipëri shumë shqiptar flasin italisht dhe kudo që shkojnë në restorante dhe si rëdhoj nuk është se vuaj shumë të kjo pjesë, por sigurisht në qoftë se do të vazhdoj qëndroj me Shqipërinë, do fillojt mësoj pa tjetër Shqipë. Grazie, okay. Mister.